Po nëse nisemi nga mënyra qysh është trajtu kjo çështje, do të thonë me vonesat që i ka pas, se na e dim që, do të thonë, me thonë kështu, e folmja për presidentin mes partive politike ka fillu shumë vonë, për mendimin tim, sepse është ditë shprej një kohë gjatë që ne do të kemi nevojë për një president dhe me që kanë shpreh të gjithë, pra edhe partia më e madhe Vetëvendosje, po edhe tjerë, gatishmërinë për të ulur biseduar për këtë gjë, mendoj që nuk ka kurrfarë kuptimi pse nuk e më herët edhe me e trajtu këtë çështje seriozisht. Dhe nëse nisemi nga kjo, po edhe nga deklarimet publike të deri tashme, më shumë ngjason që do të ketë zgjedhje se sa mundësi për me zgjedhë një president, përveç nëse do të ketë një befasi në moment fundit të cilën nuk mund me refuzu tjetër. Pra sjellja e zotit Kurti duke qenë kryetari i partisë më të madhe, i ka dy mundësi, ose po do me shku në zgjedhje, ose po do me e pru një emën në fund të afatit në kuvend për të nxënë në befasi, do thosha, partitë opozitare, duke llogarit mos gatishmërinë e tyre për me shku në zgjedhje dhe kështu me arrit me zgjedh një president të cilin ai do ta kishte plotësisht në kontroll. Prandaj mendoj që është proces jashtëzakonisht i rëndësishëm në të cilin partitë opozitare duhet të jenë vëmendshme dhe të mos bien prej këtij shantazhit potencial që mund të ardhë nga zoti Kurti. Deri tash na e kemi pas vetëm një diskutim që është duk pak ma serioz, se që ishte pra bisedime që zoti Kurti kishte zhvilluar me familjen Jashari, për potencialisht njërin prej këtyre të jetë kandidat për president, mirë po kjo temë u mbyll me deklarimin zotit Murat Jashari dhe tash pra nuk ekziston kjo opsion. Opsioni tjetër që është tavolinë është gatishmëria e presidentës aktuale për një mandat dytë, ose më mirë thënë fushata e saj për një mandat dytë, po e cila nuk po duket se po gjen mbështetje të asnjë prej partive politike, e as më pak të lëvizjeve Vetëvendosje. Mendoj që jo, mendoj që do të kishte me qenë jashtëzakonisht e dëmshme për vendin me shku në zgjedhje, me që nuk është se s'kemi pas zgjedhje këto vite të fundit, më shumë kemi pas zgjedhje se çfarë do punë tjetër. Nuk jemi në një situatë fort volitshme për me shku një herë zgjedhje, pastaj me vonesa të tjera në themelimin e institucioneve, dhe çka është edhe më më rëndësi, unë nuk e di se si e zgjidhin zgjedhjet këtë çështjen e presidentit, pra apo sugjeron ose apo po shpreson Kurti që do të ketë edhe deputet, çka zgjedh deputetin presidentin vet, kjo është e pamundur. Kështu që këtë drejtim nuk shoh kurrfarë arsye për me shku në zgjedhje. Mirë po, duke thënë këtë, unë nuk mendoj që partitë opozitare duhet që të pranojnë çka do që mund t'ju vijë në kuvend dhe në tavolinë, vetëm e vetëm që të shmangin zgjedhjet, sepse shkuara se jo në zgjedhje është përgjegjësia e Kurtit dhe nuk është e të tjerëve, për shkak të madhësisë ose numrit të deputetëve që ai ka në kuvend. Po unë mendoj që më shumë se sa për emën përveç që diskutimi është dashur me qenë në bazë të kritereve dhe pritshmërive, që po një gjë që është jashtëzakonisht e rëndësishme që do të pas presidenti ose presidentja e radhës nëse zgjidhet është që ta ketë kredibilitetin dhe integritetin e mjaftueshëm personal në mënyrë që ta mirëmbajë, siguroj dhe ruaj, të them kështu, paanshmërinë e zyrës së presidentit dhe në anën tjetër shërbej vërtet si unitet ose unifikim politik i popullit të Kosovës, e jo të jetë një president ose presidente që i shkon për shtati kryeministrit dhe qëllime kryeministrit, veçanërisht kur ato qëllime janë në shpërputhje me kushtetutën, siç kemi parë ke ndodhur disa herë të kaluar. Po, që tash, natyrisht unë mendoj, do të thonë parim që është dashur të taku me gjithë, si do të qoftë, ka kuptim se i takon të disa prej partive, pra i takon ato partitë që kanë numër të mjaftueshëm deputetëve, përmes cilave ose përmes marrëveshjes me të cilat mundesh me arrit 80 e nevojshëm. Me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës nuk kishte mujt me arrit një gjë të tillë, po mendoj që prapë është dashur më thirr sepse janë parti parlamentare dhe mendoj që nëse ideja është që me arrit një emër të pranueshëm për gjithë, atëherë kish kondesh me qenë pranueshëm për gjithë dhe jo vetëm për numrin e mjaftueshëm të deputetëve. Sido qoftë, takimet në formë janë të mirëseardhur dhe domosdoshme. Pra natyrisht që kur ti kur ke nevojë për vota, pastaj ulesh dhe flet me tjerës që mund t'i ofrojnë ato vota. Koha kur e ka bërë këtë Kurti dhe mënyra qysh po e bën, mu nuk po më duket që e ka qëllimin e gjetjes zgjidhjes. Sepse duhet me qenë sinqert, nëse ti do vërtet që ta arrish një zgjedhjen e një presidenti, një kandidati kushdo qoftë ai, përmes marrëveshjes me partitë, atëherë ti duhesh me garantu që edhe ato partitë të cilat po hyjnë marrëveshje me ty do të përfitonin diçka nga kjo marrëveshje. S'mund me pas marrëveshje ku vetëm njëra palë fiton. Pra, ta zëm Kurti e ka interes me zgjedh presidentin me që është kryeministër dhe do me vazhdu. Dhe atëherë bën marrëveshje me njërën prej partive, LDK, PDK nëse cilën do, që do të nënkuptonte potencialisht ndarje pushtetit në qeveri ose diçka tjetër që do të ishte e favorshme për atë parti. Kjo kërkesa që ne po e bëjmë qeverinë, po i kryejmë të gjitha institucionet dhe pastaj hajde po flasim për presidentin, në të cilin kërkon që t'ja votojnë presidentin ose presidenten pa ju dhënë asgjë, kjo mendoj që nuk është rrugë për marrëveshje, por është rrugë për nënshtrim. Dhe shumë mirë nëse nuk e pranojnë partitë opozitare në një nënshtrim të tillë.